Si sot 2 vite më parë në qafën e Vishës në Himar, 11 student të Universitetit Aleksandër Xhuvani humbën jetën në një aksident. Autobusi që udhëtonin studentët e degës Gjule Tërsi për të kryer ekspeditat mësimore në Sarand, doli nga rruga duke shkaktuar një tragjedi të rëndë. 2 vite më pas, duket se kjo tragjedi është harruar, pasi nuk ka pasur asnjë ceremoni përkujtimore. Studentët nga ana tyre shprehen se do të duhej të kishte patjetër një përkujtim, pasi ato ishin studentë të këtij universiteti. Normal, duhet të kishte, por tani, domethënë, janë gjëra që nuk na përkasin e studentëve. Domethënë, duhet të kishin domethënë aktivitete, nuk e di, duhet merrshë rektori ose nuk e di, varet. Normalisht që duhet të kishte një aktivitet përkujtimor për këtë ditë, pasi kjo është një ngjarje mjaft e trisht që ka ndodhur pikërisht në këtë universitet dhe pikë së pari duhet përkujtohesh nga pedagogët, pasi studentët, personalisht unë jam student në vit parë dhe nuk është se kemi pasur njohje, por pedagogët apo edhe studentët më të vjetër duhet ta përkujtonin këtë ditë. Patjetër, ishin gjithë ato vajza të reja që humbën jetën. Për arsye të pakujdesie të qoftë universitetit, qoftë edhe të shoferëve. Edhe pse kanë kaluar 2 vite nga tragjedia e rëndë, vuajtjet e studentëve të mbijetuar nuk kanë marrë fund ende. Sot, pas 2 vitesh dhimbjeje, studentët ende nuk kanë marrë të gjithë dëmshpërblimin që u takonte nga kompania e sigurimeve. Sipas studentëve të universitetit, kjo çështje duhet të vazhdojë derisa të dëmshpërblehen. Ndërkohë, ato studentët që mbijetuan nuk kanë marrë ende dëmshpërblimin financiar. Çfarë mendoni për këtë? Duhet të ketë reagim nga institucione ndryshme? Ky është një problem më vete, pasi të gjithë ata student, përveç dëmit ekonomik që pësuan, pasi ata përveç plagosjes paguan edhe lekët për të kuruar, duhet dëmshpërbleshin edhe moralisht, por siç e thatë edhe ju, ata nuk morën dëmin ekonomik dhe jo më dëmin moral. Kjo gjë varet nga shteti në të parë. Por edhe ne si student po të ishim më të angazhuar, një protest edhe i ndihmonin. Në aksidentin tragjik të Himarës, përveç 11 studentëve, humbën jetën edhe shoferi i autobusit dhe i fejuari njërës prej studentëve.